Mes katër personave të arrestuar nga policia Lezhës në lidhje me laboratorin që kërënte falsifikimin e dokumentave është dhe një efektiv I gardës së Republikës. Sipas burimeve, punonjësi I gardës është Terasi Henri Haxhiraj, I cili më njëherë pas zbulimit të rastit është shpëzulluar nga detyra. Nga veprimet hetimore të kryera, është vërtetuar se Iriu Haxhiraj ishte pjesë e një grupi që prodhonin dokumenta dhe pasaporta të falsifikuar për individ që dëshironin të udhëtonin në drejtim të Shteteve të Bashkuara ata Amerikës dhe vendet e bashkimit evropian. Koka këtij grupi falsifikatorësh rezulton te jetë për Tef Musabelli. Në dosjen hetimore thuhet se Musabelli kishte të gjithë logjistikën e laboratorit për krijimin e dokumenteve false dhe mbante kontaktet me persona të tjerë që siguronin pagesat dhe klientelën. Musabelli së bashku me punonësin e gardës së Republikës shërbenin si koordinatorët, ku drejt shumave monetare arrinin të nxirrin dokumente false me qëllim për të udhëtuar jashtë vendit. Deri në këtë fazë hetimi është provuar plotësisht implikimi dhe roli drejtuesi për Tef Musabelli dhe gardistit Henri Haxhiraj. Kjo pasi gjatë ushtrimit të aktivitetit të paligjshëm, një agent policie ka arritur të infiltrohet në këtë grup, duke arritur të nxjerrë në 5 raste 5 pasaporta të falsifikuara dhe dokumenta të tjerë falso. I gjithë aktiviteti I tyre ka qenë në monitorim për të paktën 3 muajsh nga policia në bashkëpunim me prokurorinë e Lezhës, të cilët kishin infiltruar dhe agentin për të zbuluar dhe provuar këtë veprimtari kriminal. Operacioni policor identiteti u finalizua të enten nga policia Lezhës, ku në kuadër të cilit u bën arrestimin në flagrancë I shtetasve për Tef Musabelli, Henri Haxhiraj, Arjan Refugjati dhe Eri Gesi Muriga, ndërsa janë shpallën në kërkim dhe po punohet për kapjen e dy bashkëpunëtorëve të tjerë, shtetasit Artur Terziu dhe Ilir Mata.